Nëse po pushoni në bregdetin e Vlorës, nuk duhet të reagoni pa vizituar Tragjasin. Tragjasi është një fshat, jo më shumë se sa 20 ca kilometra nga Vlora, por gjithashtu 4 kilometra nga bregdeti. Sot do ju sugjerojmë çfarë të vizitoni në këtë fshat. Jam së bashku me zotin Arben. Përshëndetje. Faleminderit. Mirë se keni ardhur. Jeni nga ky fshat apo jo? Po, keni edhe një shtëpi që ndoshta e frekuentoni në fundjavë. Po, shpeshherë. Pse duhet vim në Tragjas? Tragjasi është një fshat që shtrihet rrëzë malit Lungara, është afër detit, rreth 3 kilometra. Është një fshat i begat, siç e shihni, fshati i ri i Tragjasit është ndërtuar në 1145 deri në 1150-ën, mbas djegjes së fshatit të vjetër. Kjo është një zonë që ofron shumë pasuri natyrore dhe si të tillë njerëzit e kanë shfrytzuar këtë në dobi të vetes dhe të njerëzve. Aktualisht që jemi në këto kushte, Tragjasi mund vizitohet për peizazhin, për natyrën, për resurset, për prodhimet e mira bujqësore dhe blegtorale dhe sidomos tu kanë filluar të funksionojnë dhe 3-4 restorante, siç janë këto restorantet e qendrës së Izvorit, është dhe një hotel aty. Janë disa restorante të tjera që ne do t'i shikojmë gjatë emisionit, që janë në kushtet e agroturizmit. Shërbejnë prodhime të freskëta vendi, kryesisht blegtorale, edhe ofron një kënaqësi për të pushuar një gjysdite, 1 dytë deri në 3 ditë. Të gjithë ata pushues që frekuentojnë gjatë sezonit verën ose që duan të kalojnë një fundjavë, mund të vinë në Tragjas. Pra, natyra e ka falur, mund të themi, këtë mrekulli, kemi detin afër, malin pas nesh. Fshati i Tragjasit mund të përkufizohet fshati me kokën në mal dhe këmbët në det. Sepse nga lindja është mali, është një varkmar Lungara që fillon që me malin e Çikës edhe vazhdon deri në malin e Shashicës dhe përballë nga ana perëndimit ke Karaburunin dhe gjirin e Vlorës. Ofron larmi peizazhi, ofron resurse të trashëgimisë kulturore që janë disa pika, në disa pika të zonës edhe të krajinës, të cilat ne gjatë ditës besoj do kemi mundësi dhe t'i vizitojmë. Pra Tragjasi ka edhe një kala, apo jo? Jo vetëm ushqimin e mirë, mund të themi. Aty përballë kemi kalan e Gjurmët, më sipër kemi Tragjasin e vjetër, që është rënoja, por që është monument kulture, dhe që është futur në kuadrin e 100 fshatrave dhe pritet nga qeveria që të shpallet edhe qendër historike. Pastaj mbrapa Tragjasit vjetër është një kalaja e Sofës, i thonë. Kalaja e Sofës është një vendbanim i hershëm i lirë. Dhe këtu janë disa vendbanime të hershme që tregojnë që origjina e këtij fshati është shumë e lashtë. Pavarësisht se është djegur disa herë, më tha gjatë rrugës. Është djegur disa herë, është djegur në kohën e pushtimit turk, është plaçkitur nga italianët dhe nga mercenarët e Alil Alis në 1140-ën, është djegur në shtator të 1143-shit nga italianët dhe në prill të 1144 nga pushtuesit gjerman. Edhe mbas djegjes nuk u bë më i banueshëm edhe u ndërtua ky fshat i ri që është këtu. Çfarë mbani mend ju nga Tragjasi vjetër? Tragjasi vjetër është një vendbanim karakteristik që plotson kriteret e banesave karakteristike të jugut. Ai është një vendbanim unik ku përbëhet nga 320 shtëpi që kanë qenë në atë kohë, me një arkitekturë dhe urbanistik që konkuron edhe me qytetet e Gjirokastrës edhe qytetet e tjera të jugut, me shtëpi 2-3 kaçe, me rrugica me kaldrëm, me bodrume, me banjo ka qenë, me kanalizime të ujëra të zeza, qysh sikur është ndërtuar sot e 350 vjet më parë. Vizitën në Tragjas ne do ta nisim nga një objekt i trashëgimisë kulturore që është një urë mesjetare, është mbi lumin e Izvorit, e cila është bërë objekt edhe i filmit Ura, që ka dalë dhe batute famshme po me urën të shpatën. Ne do ta vizitojmë atur dhe ta shikojmë nga afër se në çfarë gjendje është sot edhe si ka qenë ajo dikur që ka pas lidhur 2 brigjet e lumit edhe krahinën deri në Imare dhe në Delvin. Në rregull, shkojmë. Arben, kjo është ura e famshme, apo jo? Po, kjo është ura e famshme, është një ndërtim i kohës mesjetës, besoj, që ka shërbyer për kalimin e banorëve të fshatit të vjetër të Tragjasit dhe të Dukatit dhe të fshatrave të Imarës
për t'u lidhur me Vlorën. Në gjatë kohës së komunizmit, këtu është xhiruar një film i famshëm Ura, që fatkeqësisht u prish ura për t'u xhiruar filmi. Edhe ku doli dhe ajo batute e famshme, po me urën shpatët. Se që atëherë nuk u ndërtua më. Dhe që atëherë ura është në këtë gjendje që shikojmë këtu. Është një urë e gjatë goxha, pavarësisht se kanë mbuluar shkurret, është me 5 harqe, me një gjatësi të konsiderueshme. Është objekti trashëgimisë kulturore, është në listën e monumenteve të kulturës, po thjesht duhet që të mirëmbahet, të pastrohet edhe të bëhet e vizitueshme për vizitorët. Tani është momenti të shohim diçka tjetër me vlerë, apo jo? Shkojmë. Shkojmë. Një fshat nuk ka kuptim pa natyrën e bukur dhe ushqimin e mirë. Për këtë arsye kemi ardhur në një agroturizëm 500 metra në hyrje të Tragjasit. Jemi me Tahirin, përshëndetje. Ju jeni administratori i këtij vendi kaq të mrekullueshëm, mund të themi. Po. Çfarë ofroni ju për turistët? Ne këtu për turistët ofrojmë dhoma fjetje, sigurisht. Kemi një restorant të vogël, një agroturizëm që janë të fermës tonë, duke filluar nga pulat, zojtë e fshatit, nga peshku, nga trofta, edhe nga perimet dhe gjërat e fshatit. Pra mund të themi që 80% e produkteve që ju ofroni për klientët, për t'i konsumuar, janë të vendit. Janë të vendit tonë, duke filluar nga bulmeti, nga të tëra. Dhe kjo ndërthuret bukur me natyrën. Me natyrën. Çfarë kemi rrotull resortit tuaj, mund të themi, mini resortit tuaj? Tu kemi fermën, dhomat, restorantin, rezervatin e peshkut, është me pula, rosa, patat. Tani rezervati është një lum që vjen këtu, si e keni krijuar? Ky është lumi i fshatit, Izvorit quhet. Vjen buron në fshatin Tragjas, kalon nëpërmjet rrjedhës së tij. Kemi bërë një prerje të vogël që bëjmë kultivimin e peshkut. Minimal, domethënë që e kemi për konsumimin e restorantit. Pra, nëse vim në Vlorë dhe konsumojmë peshk deti, është momenti të konsumojmë edhe troft. Ka dhe peshk lumi. Mund ta shohim nga afër? Po, patjetër. Atëherë Tahir, ky është rezervati që ju keni krijuar. Po. Mund ta ngrem një troft, ta shohim? Besoj për pak sekonda. Ky është rezervati që kemi formuar për konsumim, sepse nuk është, ky është për të mbajtur këtu, për restorantin, edhe është dhe vaska që është disi më tepër. Dhe deri në sa gram shkon një troft? Faret, mund të vede 1 kile, po ta ushqesh, po ta mbash. Ky është 350 edhe lart, 400 gram, 500. Si e servini ju troftën këtu në zonën? Të pjekur në zgar, druri. Duke qenë se jeni zonë, mund të themi mish ngrënëse apo jo? Po. Preferohet trofta? Preferohet shumë, sepse ka dhe disa vjet, kemi disa vjet në këtë punë, e preferohet jashtëmase. Kanë qenë njerëz që ndoshta në fillim pak skeptik, se shumë i mund thonë për shembull, mund të ham në radhim një peshk, një levrek, një kocë, pse duhet ham një troft këtu? Ka njerëz që preferojnë më shumë troftën se sa levrekun dhe kocën. Ka shumë njerëz që e preferojnë këtë. Në çfarë ushqehet trofta këtu? Sepse shikojnë dhe të freskët të gjallë dhe ka që e preferojnë. Ushqehet me ushqimin e saj, kështu që tani është e pa ushqyer, nuk ushqehet më. Kur vete në treg për ashtu nuk ushqehet më. Ka interes nga turistët, ndoshta turistët e huaj, fëmijët që të vinë ta shohin vetë? Po, shumë. Shumë fare. Mund ta shohim dhe ne një troft? Patjetër. Do mundohemi Kjo është trofta me asit të ndryshme, nuk është standarde, themi. Ky është peshku. Tani... Po, fshati pa pula nuk ka kuptim. Normale. Ikim te pulat? Normale, shkojmë.
Shohim rosat, pula ka gjithandej, shohim furikët ku bëjnë vezët normalisht. Atëre këtu mbajmë zojt që kemi për konsum për klientët. Duke i parë gjitha këto, janë në gjendje të lirë të tëra. Edhe peshku, edhe bulmeti e kemi nga lopa, si që pat vetë, të gjitha janë... Pra edhe lopa po milet, Po. ndërkohë me çfarë ushqihen pulat? Pra vetëm çfarë hajnë në natyrë? Atëre këto hanë misër, që zakonisht duan misër që të konsumojnë, edhe që hanë natyrë, pastaj si që shkoni që janë livat, barë, që konsumojnë. Dhe klientët preferojnë më shumë pulat apo rosat? Më shumë zojt, pula do me thënë. Rosat me porosi se kanë një mënyrë jepje më të gjatë, vonojnë pak edhe me porosi. Pra nëse duam të konsumojmë një drekë tek ju, duhet patjetër të marrim në telefon. Sidomos kur bëhet fjalë për Sidomos kur rosat. bëhet fjalë për rosën. Pa për zogun, vonon pak, po bëhet në moment. Dhe besoj se zojtë që përziten për të konsumuar, janë ato as të vegjël, as shumë të mëdhenj apo jo diçka Normale, mesme? ato janë zojsh normal, as të mëdhej që të janë shumë, se preferojnë të mesëm, gati 400-500 gram zogu, klientët dhe kështu. Normalisht vezët nuk mungojnë. Vezët jo, pulat jo, rosat jo. Zojtë i kemi, është momenti të shkojmë në kuzhinë. Po, patjetër shkojmë në kuzhinë, të shkojmë si gatuajmë. Në rregull. Tani jemi në kuzhinë, si që shikoni, zogu është bërë gati, pa praninë e kamerave, sepse nuk është Nuk është shumë e këndshme le të Shumë e themi këndshme, pjesa e po. perjes. shumë e këndshme. E kemi bërë një zogë me patate sipas porosisë. Do i hedhim krip. Për sa persona është ky zogu? Tani ka persona që e marrin edhe për 2 veta, ka persona që janë dhe vetëm, pak piper. Pra mbarohet një zog vetëm, apo shaq që Po. shiqim sa nuk i reziston dot. Ka njerëz që zogu është me patate, sipas porosisë që është bërë. Me çfarë Bëhet preferohet më tepër? Me patate furre, me pilaf, me makarona. Mund t'i vëm pak rozmarin se ka kërkuar klienti. Është edhe e bacës e Po, normal, freskët. është e freskët fare. Përveç rozmarinës kemi edhe në regjik. Mëndërs. Po. Ose me energjik, si thoni. Atëre fusin direkt në furrë. Dhe për sa minuta bëhet? Kjo me kohë normale vete 35-40 minuta, që të bëhet tamam, avash, sipas preferencave të klientit. Pra gjatë kohës që konsumojmë sallatra, Një gotë verë, një presim ashtu, të vizogu. presim që të bëhet të zogu. Atëherë Tahir, po ju lëm në punën tuaj, të pishni zosh, ndërkohë ne po vazhdojmë. Shumë faleminderit që na bët pjesë të këtij agroturizmi. Faleminderit juve për pjesëmarrjen tuaj këtu në kuzhinën tonë, në ambientin tonë, në fermën tonë. Kjo pamje fantastike pas meje, ku shtrihet i gjithë gjëri Vlorës, është nga Tragjasi i vjetër. Pra nuk duhet të ikni nga ky vend pa vizituar Tragjasin e vjetër. Prej historisë, por gjithashtu prej pamjes së bukur dhe ushqimeve tradicionale. Zonja Durata po na pret atë që ajo e quan sofra e vjetër. Të shohim çfarë ka gatuar për ne. Përshëndetje, punë e mbarë mirë se na zonja erdhët, Durata. mirë se na erdhët, Kjo është urdhëroni. sofra e vjetër Po, në Tragjas, në Tragjas në afërsi Tragjasit vjetër. dhe gatuhet si në kohët e dikurshme. Po, pa lëvizur as një fije nga e vjetra, nga Lugina, nga kemi Pra prajari. çdo gjë në saç. Çdo gjë në saç, me zjarr, me dru, pa prezencën e qymyrit, e gjërat e këtij lloji që gatojnë sot. Çfarë ke përgatitur Këtu sot për ne? sot kemi bukën. Kjo është buka me brum. Bukë me brum të tharët, e thartuar quhet, brum i Pra thartuar. pa maja. Pa maja. Me pak dhall, me pak dhall, me brum të ardhur, me gjëra të kështu. Me zën brumin në mëngjes me pak fjalë dhe pastaj e shtoj zën bukën. Jemi në këtë përfundim. Normalisht me bukën mund të themi fillon gjithçka. Po, këtu dhe me na madje ne këtë kemi gjenezën e prodhimit të ushqimit sepse e blejmë vetë grurin, e bluaj merremi vetë me gjithë produktin me një fjalë ushqimor që vjen. Janë të gjitha produkte që ju i keni. Produkte që ne nuk është e prodhoj bache. vetë grurin, po që e blejmë grurin, e blejmë gru, nuk e blejmë miell me pak fjalë dhe ja dim çka ka brenda dhe çka kemi, çka produkti kemi, servirin për të ngrënë njerëzit. Këtu kemi bukën me qumësht,
Jo, është një version tjetër. Është një version tjetër, bëhet me vezë me qumësht, me pak sot buke, për ta lehtësuar, sepse piqet në çast, bëhet në çast dhe piqet në çast, nuk është një bukë që e lëm të vi. Siç është kjo. Preferohet më tepër ose më saktë? Kjo. Me çfarë mund të konsumohet buka? Këtë e konsumoj me dhall, që e kemi këtu, do ta prezantoj më vonë. E konsumoj me gjalpin e bardhë të dhis, me djathin e njom, që e kemi aty prezent. Duke pas blegtorin tona, nuk na mungohen deri tani këto produkte. Deri tani i kemi dhe e kemi mbulojmë punën me këto produkte. Dhe i famshmi kukurec aty? Këtu kemi të famshmin kukurec, këtu kemi trazore. Trazore çfarë është? Kjo bëhet me djath të njom, me pak gjizë, me qumësht, me gjalp. Do gjalp në masë. Këtu kemi byrekun me lakra, që është tradit e jona. Sa pet është? Ky është me 8 pet. 4 poshtë, 4 larg. Dhe nuk ka asnjë më tepër. Dhe janë gjitha lakra tegra që rriten diku këtu afër? Po, i kemi këtu në baxhet tonë. Kemi të gjitha llojet e lakrave, nga spinaçi, pazia, hithri, burdullakja, nena. Sa më shumë t'i hedhësh, aq më i mirë del produkti, aq më i shishëm del produkti dhe do kemi dhe mundësinë ta provojmë. Kështu që do bëjmë një prezantim të madje janë ushqimet të preferueshme për qytetarët, për fshatarët, për të huajt, për gjithë njerëzit. Dhe këto ushqime besoj duan disa orë që të përgatiten. Merremi. Sa çik të ka? Sa çik të ka, zjarri këtë ka edhe do të jesh në kokë kur i thon. Mirë, këtu kemi hirrën e djathit, produktin që ka dalë nga djathi, mbetja me një fjalë që del nga djathi, zije dhe del gjiza. Pra, po shohim djathin pas nesh? Pastaj më vonë pas nesh kemi djathin. Edhe ushqimit e fshatit nuk mbarojnë. Këtu kemi shakullin, ose kacekun i themi ne në zonën tonë. Ne e mbushim me qumësht aktualisht, ose me kos. Pra, duhet të theksuar që është një lëkurë deleje. Është lëkurë dhije. Lëkurë dhije. Është ajo që mbajnë barind kur shkojnë kullosin në vend, apo? Jo, lëkura është pasi e therr mishin, stazhonon lëkurë dhe kri. Sipas historisë, ata e kanë përdorur të parët. Ata e kanë përdorur, po. Ate e ka prerë dhe po deri është një produkt shumë i shishëm. Dhe është origjinal. Duhet të rri shumë kohë aty. Duhet të rri shumë kohë, duhet ta pastrosh, duhet ta mirëmbash, duhet të jetë këtu afër, në fjalë mos i afrohen gjërat afër temperaturës e mbajmë ne për mos u afruar dhe mizat e këto gjëra të tjera, se normale që vera i ka këto. Normalisht. Janë prezente ku do të shkosh. Është i konsumueshëm, madje shumë. Dhe kemi edhe diçka tjetër këtu. Këtu kemi mishin e saçit. Ne punojmë me saç. Se thuhet që në ver nuk duhet konsumuar shumë mish, por kur e shikon sa mirë bëhet në saç. Mishi është organik dhe kur mendon se me çfarë ushqejnë këto dele apo dhi, është shumë i miri në momentin që është i egër. Nuk ka asnjë produkt tjetër veç mamas, qumshit të nënës edhe ushqimi natyror. Normale që nuk është i dëmshëm. Natyra favorizon normalisht. Natyra favorizon dhe është kur i thon kurus. Ne kemi akoma kecin, edhe pse jemi drejt fundit të sezonit të tij. Po dhe këtu kemi mish keci. Ai është i mbaruar si gatim, ky do dhe pak të gatuhet. Ai ka mbaruar, ka përfunduar gatim. Ka marrë ngjyrën e artë, se ka marrë pak si ngjyrë të verdhë, po ta shikosh me vëmendje. Ka ndryshim nga mishi i pjekur sepse rri më gjatë si proces gatimi. Zgjat aftësisht një orë e gjysmë dhe duke ndëj sa më gjatë në temperaturë, aq më i shishëm bëhet, aq më asimilueshëm është për stomakun, sepse normale mishi duhet të jetë pak i gatuar mirë, kur themi. Dhe në përgjithësi klientët tuaj ju marrin disa orë para në telefon dhe ju thonë që do vim, apo jo? Zakonisht punojmë me porosi dhe zakonisht punojmë vetëm me misaçi. Shumë rrallë kemi mishin e pjekur në hell që e ka jugu i Shqipërisë, hellin e përdor. Në çdo lokal mund ta gjesh, por që ne nuk e përdorim pothuajse fare. Këto gatime tradicionale, kush i preferon më tepër? Të huajt, janë banorët e Vlorës? Të gjithë kategoritë e njerëzve. Ne kemi njerëz nga gjithë Shqipëria. Plus edhe nga Kosova kemi pas raste që kemi pasur dhe të huajt patjetër që po. Po që kishe vështirë ardhja këtu, normale që të huajt vinë çik më pak sepse vështirësia ardhjes është gjithmonë, sepse rruga është. Por mund të themi me gjithë këto gjëra të shijshme që ju keni përgatitur, është nevojshme të bëjmë një ecje në këmbë. Patjetër që do bëjmë ecje në këmbë dhe njerëzit janë shumë të kënaqur, madje na falënderojnë në të mbaruar të ushqimit. Pra nuk ka problem se infrastruktura nuk është shumë e mirë. Unë po ju lë që t'i përfundoni këto receta dhe shihemi pas pak. Ishte kënaqësi, ju faleminderit. Jeni të mirëpritur, na vini sa herë të keni mundësi të vini ose sipas punëve, problemeve tuaja. Normale që po.
gjatë kohës që presim drekën të përgatitet nga zonja Durata, jemi prapë me zotin Arben për të folur për Tragjasin e vjetër. Po, pikërisht këtu jemi në afërsi të Tragjasit vjetër, si shihet mbrapa nesh janë rënojat e fshatit të vjetër, kanë vlerat caktuara historike dhe kulturore, ku shpresojmë që nëpërmjet vëmendjes Ministrisë Kulturës të bëhet një rregullore mbasi të shpallet qendër historike, edhe do administrohet sipas rregullave të caktuara që synohet besoj që të ruhet si objekt i trashëgimisë kulturore, të ndalet rënimi i mëtejshëm, të pastrohet, ndoshta dhe mendimin e vetë banorëve, siç e shohim përballë atje një familje nga familjet më të njohura në Tragjas, familja Lememetit, i ka pastruar rënoja dhe duket madhështia e tyre dikurshme. Edhe pse janë larg, sepse është e pamundur ndoshta të shkojmë me automjet apo jo. Për shkak se ura që të çon atje është prishur nga shirat e rrëmbyshëm. Dhe urojmë që kjo gjë të zgjidhet sa më shpejt. Po shpresojmë me mendimin e bashkisë apo dhe të komunitetit. Dhe çfarë mund të vizitohet tjetër në Tragjasin e vjetër aty lart? Aty në Tragjasin e vjetër janë objekte, është një varr monumental, është kroji i fshatit, është në hyrje të fshatit në Kratmaj siç duket edhe atje është shkolla e hapur shqipe në 1108, ku ka shërbyer si vatër qendra edukimi për gjithë brezat. Aty janë arsimuar në nivelin fillestar shumë bashkëtar tanë dhe kanë arritur nivelet larta arsimi ku gjatë edhe para luftës së dytë botërore kanë mbaruar shkollat e larta në shkollat e ndryshme në Perëndim. Dhe normalisht është një nga shkollat më të vjetra. Mendohet që është shkolla e dytë në rrethin e Vlorës, se e gjuhës shqipe e hapur atëherë në atë kohë. Ndërkohë aty ka dhe objekte tjera të veçanta, shtëpi që plotësojnë karakteristikat e banesave të jugut, shtëpi 2-3 kaçe dhe në mbrapa fshatit vjetër është një kala e periudhës ilire, kalaja e Sofës. Ndërkohë është përsëri një objekt i trashëgimisë kulturore që quhet Maja e Qytezës, aty ka ndërtime që mendohet të jenë të periudhës ilire, por që gërmimet edhe zbulimi dhe puna studimore nuk ka qenë ato nivela sa ti evidentojnë në mënyrë të plotë. Këtu përballë në të majtë është një objekt tjetër i trashëgimisë kulturore, është një kala mesjetare, kala e Gjon Boçarit, e cila mund të jetë një objekt i vizitueshëm për vizitorët që vizitojnë Tragjasin. Këtu pak më afër është një varr monumental që ne i themi Kubea dhe ai është një periudhë 200-300 vjeçare. Pra Tragjasi nuk ka vetëm pamjen e bukur dhe ushqimin e mirë, mund të themi. Po ka edhe shumë pika tjera për të vizituar, siç është edhe mali përballë, edhe për gjithë apasionuarit pasejtjes. Më sipër është edhe Barçallaja, ku ka marrë dhe famë, sepse është mbajtur kuvendi i luftës së Vlorës, ku ju shpall luftë italisë për ta hedhur në det. Një pjesë e rëndësishme e një fshati turistik është akomodimi. Jemi me Iglin, përshëndetje. Përshëndetje. Igli është edhe, mund të themi sipërmarrës, i një nga hoteleve më të rëndësishme në Tragjas. Po, që prej 2002-shit ne ofrojmë akomodimin e njerëzve në ambientet tona. Siç e shihni vetë, hoteli, restoranti, pizzeria ofrojmë një gamë të gjerë produktesh. Dhe pjesa më e rëndësishme ne kemi marrë pjesën e akomodimit, ku ofrojmë diku te 22 dhoma për gjithë klientët që vinë të frekuentojnë hotelin tonë, kryesisht gjatë sezonit veror. Dhe kur ju e krijuat, mendonit se njerëzit do vinë të flenë në Tragjas? Faktikisht kjo erdhi si një ide, si një shtëpi në fshat, akomodimi në fshat. Më pas mori për masat e një hoteli, siç është sot, dhe jemi munduar vit për vit të sjellim dhe të shtrihemi dhe të ofrojmë gamat të gjëra akomodimi në hotelin tonë. Cilët janë klientët tuaj? Kryesisht klientët tanë janë nga Tirana, Durrësi, Fieri dhe pjesa e Vlorës për arsye dhe të afërsisë së qytetit në fshatin Tragjas. Janë klientë prej vitesh, por ka dhe klientë të rinj që vinë për herë të parë, gjithashtu dhe klientë të huaj, kryesisht gjerman dhe francez, pasi janë të interesuar për turizmin malor dhe kulturor, duke ditur se jo pak larg nga këtij, 3 kilometra është dhe fshati Tragjas i vjetër, i cili ofron mundësi të mëdha të eksplorimit të natyrës,
por edhe të gërmadave të shtëpive që ndodhen atje. Se duhet të flejmë në Tragjas? Se duhet të flejmë në Tragjas, përveç se freskisë së malit, ajrit të pastër, qetësisë, ju e shihni vetë këtu, ne ofrojmë edhe një gamë të gjerë produktesh bimor të zonës. Kryesisht, sidomos pjesën e mëngjesit që ofrojmë për klientët gjatë akomodimit, kemi përqendruar të ruajmë ato vlerat bio të fshatit Tragjas dhe të shërbejmë një ushqim sa më cilësor. Dhe ju njiheni si restoranti apo hoteli ku kalon ujë. Se ka mbetur kështu? Ka mbetur kështu për arsye sepse ky hotel gjatë gjithë kohës së tij dhe kur na vinë klientë të tjerë pyesin, a është ky hoteli që kalon ujë, pasi këtu përmes hotelit është një nga burimet më të famshme të Izvorit, që depërton dhe kalon dhe derdhet në det. Po të shikojmë ura në Orikum që të gjithë marrin atë pjesën e jugut të Shqipërisë, është ky lum që buron hotelin ton dhe derdhet në det. Dhe mund të themi që krijon dhe një lloj freskie apo jo? Po, gjatësinë së gushtit ku dhe në plazh mund të jetë shumë vap, këtu është tepër freskët dhe gjatë darkave pas orës 10-11 të natës fillon edhe ftohet pak dhe nuk mund të rihet më të shkurtra, por është e nevojshme për të marrë diçka. Cilët janë grup moshat më tepër? Flas edhe në ditët e javës apo qoftë edhe jashtë sezonit? Po, ose fokusohemi vetëm tek periudha korrikuse? Kryesisht janë familjarë, janë grupime të cilat vinë gjatë gjithë kohës, mund të rinë disa ditë, mund të rinë një ditë të vetme, por varet dhe nga zhaneri i muzikës live që na ofrojmë. Për shembull, kur kemi të ftuar këngëtar nga rryma të ndryshme dhe grup moshat janë të ndryshme. Jemi munduar të bëjmë një mix të këngëtarësh për të ofruar një shërbim sa më cilësor të gjitha moshat, jo duke krijuar këto lloj veçimesh. Dhe besoj se njerëzve i pëlqen kjo pjesa që të kalojnë një ditë të zhurmshme në plazh, por të vinë të qetësohen në darkë në këtë hotel. Po, idealja është të kalojnë një ditë të këndshme pranë buzës së detit, të aromës së detit, jodit, dhe të vinë të qetësohen gjatë stinës, gjatë darkës, të vinë të qetësohen këtu, mund të marrin një dhomë hoteli, mund të konsumojnë diçka thjesht për qetësuar, duke parë se këtu është një qetësi pothuajse absolute. Gjatë gjithë vitit njerëzit janë të stresuar me punët ose me hallet që kenë dhe atë pjesën e pushimeve mundohen ta kenë sa më qetësi absolute. Mund të fikin telefonin dhe këtu janë një parajs. Po, dhe mund të shijojnë pijen e tyre pranë kësaj mrekullie. Po. Mirë, pra Igli, shkojmë të konsumojmë dhe ne një kafe pranë kësaj mrekullie. Edhe uji është i burimeve, apo jo Igli? Po, faktikisht, ky është burimi pak më sipër dhe ujin që shërbejmë këtu mundohemi që të shërbejmë ujin e burimit ton. Nuk është se ka konsum të madh të ujit që vjen nga jashtë, por dhe klientët, meqense personifikohet si hoteli ku kalon burimi, janë shumë dhe uji është shumë i kërkuar. Të ftoj ta provosh se është mjaft i ftohtë. Faleminderit. Për këtë burimin faktikisht ka pas dhe një gojdhan, pasi burimi nuk ka qenë këtu, po ka qenë lart në malin e Tragjasin, në Tragjasin e vjetër. Ka qenë në atë momentin kur babai dhe biri shkonin për të qethur delet dhe i thot babai djalit që të lutet, shko na mbush për pak ujë. I rëshket këma djali në burim dhe mbytet. Pret babai që të vi djali, shkon te burimi më vonë dhe shef që djali ishte mbytur. Merr gjithë atë leshin e deleve që kishte mbledhur dhe bllokon burimin dhe mallkon, buroft aty ku s'ta kanë më nevojën. Se faktikisht fshati ka qenë i pozicionuar i gjithë i lart në mal dhe këtu nuk kishte asnjë njeri dhe donte 2 orë, 3 orë rrugë që të merrnin ujin dhe që të shkonin lart në mal. Igli, shumë faleminderit për mikpritjen. Faleminderit dhe ju që erdhët. Dhe për këtë momente të këndshme që kalojmë këtu. Patjetër dhe ju mirëpres tani si klient herët e tjera. Faleminderit. Falenderojmë edhe një herë Iglin dhe tani është momenti të vizitojmë një kantinë vere këtu në Tragjas. Një ushqim i mirë nuk ka kuptim pa një verë të mirë. Kemi ardhur në një kantinë vere, jemi me zotin Haris Kapo, përshëndetje. Ju jeni administratori këtyre vreshtave dhe verës normalisht që kemi në tryezën tonë.
Si fillim, çfarë lloj rrushi keni ju këtu në breshtat tuaj? Tashti, duke patur parasysh kushtet klimatike toksore të zonës tonë që janë tipike për vreshtari, unë si profesion agronom vendosa që të krijoj fillimisht një vresht dhe pastaj limin e oja për kantinë, për përpunimin e rroshit. Edhe vendosa që të kultivoj fillimisht kryesisht varietete autoktone. Që janë të zonës tuaj? Që janë të zonës tonë, siç është vloshi që është tipik. Dhe që bëhet kjo rozeja e bukur këtu apo jo? Po, shumë e bukur. Është edhe e bukur në ngjyrë, po edhe e dashur në shi edhe kalon me çdo lloj ushqimi. Madje edhe me dolcedo. Pastaj si rrush autokton kam debin e bardhë, që rritet kryesisht në zonat e përmetit si tradit, por unë e kam sjellë dhe kultivoj këtu. Kushtet klimatike të zonës tonë janë përshtatshme, sepse toka është tipike skeletike e kuqe për vreshtari. Dhe besoj se keni shitje të papara në zonën bregdetare, normalisht. Se në pjesën e Tragjasit, besoj, vera e kuqe është me preferuar. Unë jam ajo që më bën të lumtur jam që pëlqehet. Pastaj shitjet aq atje nuk unë punoj që të pëlqehet verat dhe mbi të gjitha dua të krijoj një traditë vere. Dhe kjo është qëllimi që unë vit pas viti mbjell vazhdimisht. Po të vemi kriptej mbjelljet kanë filluar para 15 vjetësh dhe vazhdojnë edhe sot. Po, se pam që ka edhe vresha të ri. Po, sepse do thosha një fermer i mirë duhet mbjell vit për vit. Baza e punës është mbjellje. Kështu që jam i kënaqur që kam arritur disa standarde nga vere hapur në shishe dhe kam vite, madje jo vetëm shishe e thjesht, po dhe një shishe me një verë të vjetëruar, disa vjeçare, e cila i merr vlerat në vite. Ky është rrush merlot? Ky është merloti, po. Bëhet në zonën tuaj? Po, është natyrisht që zona jonë i djot gjitha llojet të rrusheve. Dhe unë pak a shumë kam kultivuar varietetet më pikante, siç e thash, vloshin, debinën, sheshi bardh, merlot, kabernet dhe sanchovez. Sanchovezi përdor për verë të hapur. Merloti është i vitit 2014. Është një verë vërtet potenciale, e dashur, dhe akoma më potenciale është kaberneti. Kaberneti është i vitit 2013. Dhe duket nga ngjyra që kemi në gotë? Çdo gjë është natyrale. Si ngjyra, si përbërja lëngu, si absolutisht. Dhe pasi bilet rushe, normalisht ju e kaloni në kantinë, çfarë duhet të kemi kujdes gjatë bërjes së verës? Çfarë këshilloni ju? Sepse na ndodh shpeshherë që vërtet pijemi një verë që është bërë me rrush, pra nuk ka kimikate gjëra të tjera të shtuara, por ama na dhëm koka më pas. Tani do të thosha që e pare punës nuk mjafton vetëm tokë e mirë, rrush i mirë, për të bërë një verë të mirë. Duhet ta bësh edhe me dashuri. Domethënë, nëse se patë pasion, të prekësh çdo proces pune me dorë, ta ndjekësh në vazhdimsi. Duhet të kesh informacion dhe teknologjia duhet të jetë mirë apo jo? Natyrisht. Jo çdo kush mund të bëj verë. Këto janë standarde që arrihen hap pas hapi, sepse nuk është si një proces pune i thjeshtë që ta thanë kështu edhe bëre kështu edhe. Ndërsa vera, domethënë duhet të arrish standarde vit pas viti, hap pas hapi. Shumë faleminderit, uroj që vera juaj të vi deri në Tiranë dhe siç e do zakoni, gëzuar. Gëzuar, faleminderit edhe jeni të mirëpritur në çdo kohë. Faleminderit. Për ju porta është hapur. Faleminderit. Zoti Arben, me kantinën e mbyllëm rrugtimin tonë. Është momenti të kthehemi në Tiranë. Po, ja si që pam gjatë xhirinë e ditës sotme, Tragjasi ka për të ofruar shumë çdo vizitori që e merr mundimin të vijë, siç i pam disa pika agroturizmi, një natyrë, një peizazh, një klimë të mrekullueshme. Këtu ofrohen shumë ushqime, kryesisht blegtorale. Ky vend është një vend i begat, është pasuruar nga puna edhe djerës e njerëzve me një numër shumë të madh baktish të imta, me lop, me viça, të cilat kthehen në ushqim për popullatën. Tu mund vish, mund marrësh edhe të bësh pazar edhe për produkte blegtorale, siç mund të jetë mishi bio,
siç mund të jenë bulmetrat e ndryshme, djafrat e tjera. Tragjasi, siç thamë, është futur në listën e 100 fshatrave që do të ketë një program të veçantë. Edhe konkretisht këtu ku jemi në burimet e Izvorit, në qendrën e fshatit priten investime për të bërë këto ujëra kaq të bollshme dhe të shumta që janë këtu si një pasuri natyrore të kthehen në një pasuri, në një park publik ku do të shtojnë numrin e vizitorëve që vinë në krahinën tonë, në fshatin tonë dhe në qytetin e Vlorës që mund ta vizitojnë këtë fshat kaq të bukur. Faleminderit për sugjerimin, faleminderit që më solli në Tragjas. Faleminderit juve të Top Channel-it, shumë faleminderit që erdhët në Tragjas të juve. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.